Mund të quhet normale për hallin e saj, motivi pse Monika Kryemadhi shkon po zonë për zona me nga 2-3 rinje të reja ku denoncon zullume, shkatrime bujqësie, arsimi, pyesh, male, shtokash e mjedisi. Por e pas ka humbur ai shumë fillim për të kapur atë drejt pushtetit si mundësi për të shpëtuar nga drejtësia, sa ka filluar të shkojë te krimet mafioze që ka firmosur Ilir Meta dhe ish ministri i saj Lefter Koga, ku ishte në qeverisje me Ramën. Bashkë me 3 rinj, Monika Kryemadhi shkoi në landfillin e Fierit për t'u treguar krimin korruptiv që ka bërë qeveria Rilindja, prej nga u betua publikisht se landfilli do të jetë gropa ku do mbytet Edi Rama dhe gjithë interesaxhin që e firmosën e bodhën miliardat. Mire ka Monika që betohet kundër korrupsionit, por sipas dokumenteve zyrtare, ata që e kanë miratuar me vendim qeveria dhe kanë firmosur krimin landfilli Fier nuk janë UFO-t e zbritur në tokë dhe as fshatarët e zonës Zvorri në Fier, të cilët pasi i shtruan në dajak policor në 2017-ën u çuan plehrat e koborrit shtëpive. Para ose prapa pozimit të landfilli i Fierit, Monika duhet u tregonte të rinjve se ky zullum me vlerë 4 herë më tepër se kostoja reale është miratuar në muajin shtator 2016 në qeveri nga Edi Rama dhe 4 ministrat e LSI-s. Është votuar e bërë ligj kur Iliri ishte kryetar parlamenti, është licencuar e financuar me çek paradhënie 100% në dorë pa filluar fare puna, jo vetëm nga Edi Rama, por edhe nga Ilir Meta e ministri i LSI-s Lefter Koka, që ishin edhe kokat kryesore diktuese të qeverisë Rilindja. Guximi i çuditshëm është dhe ky fakt. Në krah të Monikës, duke denoncuar landfillin e Fierit, ishte edhe ish deputeti i LSI-s Kedi Mehmetaj, e cila tha se ndërtimi i këtij çibani është krim mjedisor e financiar për shëndetin dhe taksat e shqiptarëve. Mbase 3 rinj që mundi të mblidhte Monika e diçonte për 30 sekonda video tek landfilli në Fier, ndoshta nuk e din se një nga firmat që ka derdhur beton e hekur në landfillin e Fierit është A&E Konstruksion SHPK, biznesi i Fatmir Mehmetajt, babai ish deputetës së LSI-s Kedi Mehmetaj. Nuk mund të paragjykohet pse familja e saj ka biznes ndërtimi pallatesh pa leje dhe me miqësinë politike ka marrë edhe miliona nga krimi që kanë bërë Rama, Meta, Koka e Tigri me landfillin e Fierit. Por as Monika e as ajo nuk besohen kur shkojnë pozojnë mbi krimet e pushtetit, partisë dhe familjeve të tyre prej nga kanë marrë thesin e milionave. Sepse është njësoj groteske, sikur për shembull Ilir Meta të ngjitet në majt malit tomor dhe prej andej të mallkoj ata që e kanë shkatërruar ruar me gurore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.